Vendimi kolektiv të betej dhe të japi fund njëherë mirë të ketë një njohje reciproke nga ana e Serbisë dhe Kosovës, siç ka qenë plani kështu me radh, aty do themi që do shuhet një vatër e mushme me zjarrin në Ballkan. Po për Albinin është lajm i keq, është përballje e fortë. Dritan, një nga prokurorët cilët Trump ka thënë se do ta shkarkojë më njëherë sa vot vin në pushtet është Jack Smith, që është edhe prokurori që ka arrestuar Hashim Thaçin. Ndërkohë rikujtoi për publikun faktin që grenë dhe shprehur para këtyre zgjedhjeve që një nga gjërat që ne do të bëjmë është një përpjekje për të liruar Hashim Thaçin nga burgu. Si do ta le të themi si do ta provokonte kjo situatën në Kosovë? Si do ta ndryshonte rikthimi në skenën politike i Hashim Thaçit kur e dim që në 9 shkurt vitin tjetër janë zgjedhjet në Kosovë? Unë nuk besoj që do arritë ta bien Hashim Thaçin para zgjedhjeve në Kosovë, është praktikisht e pamundur kjo punë. Edhe nga ana ligjore, edhe nga shfaqja e pra, Kosova nuk është, si më thon, një nga shtetet e Shteteve Bashkuara të Amerikës. Edhe presidenti vendos të mbyllë gjykatat edhe automatikisht. Pra nuk jo, vendos një gjë, vetëm për informacion, ndjes o dritan. Po. Ato gjyqtarët dhe prokurorët atje nuk janë si gjyqtarë dhe prokurorë, se Amerika e ka me ligjin e saj që nuk çon gjyqtarë, i ka në rolin e si ambasador dhe mund t'i tërheqi në datë 7 janar. Nuk janë vetëm të Amerikës. Si, si? Në datë 7 janar, hynë në datë 6 Trumpi. Po. Në datë 7 janar, bën kthimin e prokurorëve dhe gjyqtarëve të ti që kanë atë gjykatë speciale, i kthen në Amerikë. Po nuk ndryshon. Dhe si nuk pushon se... Jo nuk funksionon. Jo nuk pushon se... Nuk funksionon. Vetëm 10% përbën. S'ka rëndësi më çështja. 10% të gjykatësve dhe prokurorëve përbëjnë. Ai prokurori, ai Smithi nga është ai? Quintit. Çfarë është ai prokurori? Jack Smithi ishte amerikan, po? Nuk është më, ka qenë kryetari prokurorisë i zyrës prokurorisë speciale. Bravo. Jack Smithi. Jack Smithi aktualisht ka probleme të tjera më të mëdha. Ka një mundësi për ta anulluar këtë gjykatë nëpërmjet shkatërimit të kësaj prokurorie. Jack Smithit i është hapur aktualisht për shkak të akuzave që ka për korrupsion. Të videon e Thaçit, regjia të lutem vendose. Ishte kryeprokurori i kësaj prokurorie në Kosovë, ku ka marrë para për të hequr emra nga lista që ishin për të arrestuar dhe që ai pretendonte se kishin kryer krime lufte. Është bërë një akt akuz e gjatë për 120 faqesh në Shtetet Bashkuara të Amerikës ndaj Jack Smithit dhe Departamenti i Drejtësisë në Shtetet Bashkuara të Amerikës para 4 muajsh ka vendosur të hapi një hetim administrativ për momentin. Jack Smithin. Po, për Jack Smithin. Dhe në momentin që ky hetim administrativ vendos që po ka shkele, ky bëhet automatikisht kalon në akuzë zyrtare. Dhe në moment që kalon në akuzë zyrtare, do me thënë, po akuzove zyrtarisht, ishtë krye prokurorin e kësaj prokurorie që ka bërë këto dallavere, çdo problem tjetër që kjo prokurori ka ngritur bie poshtë. Dhe kjo mund të çojë në prishje të gjitha proceseve. Un kam një informacion tjetër, Klementin, shumë ndjes. Un kam një informacion tjetër. Ajo gjykata është e përbërë nga amerikanët dhe europianët. Ha? Nuk janë vetëm amerikanë. Dhe shtetet e Quintit. Po, dhe shtetet e Turq, ka edhe vetë që janë antarë të Evropës, po, ka edhe ca shtete të tjera. Dhe funksionon me gjithë këta. Dhe si pas informacioneve që unë kam nga njerës që janë të fushës diplomacisë të kësa historie, më thonë që në momentin që tërhiqet SBA nga kjo gjukatë speciale, po? Automatikisht kjo gjukatë shkrije. E humb vlerën e gjukatës ndërkohë nuk të fajson të gjithë dhe ajo prit dhe ajo kthehet në Kosovë. Atëherë ata që ta kanë thënë ta themun e kanë kthehet në Kosovë. Jo, ajo pra, atëherë, ajo territorialisht të gjitha me radhë. Ajo nuk është gjykatë ndërkombëtare e parë. Ajo është gjykatë e Kosovës, një territor tjetër me stafin. Gjykatë e Kosovës. Po. Është pranuar që të jetë në territorin për çështje të sigurisë. Pra asnjë çështje tjetër. Edhe konfliktit interesit. Jo vetëm për çështje sigurisë, interesit. Vetëm për çështje konflikt interesi, nuk mund të jetë gjyqtar i Hashimit Dritani që ka qenë bashkëluftari i Hashimit. Po mirë, pra nuk ka se s'ka shqiptar në atë gjykatë. Po nuk ka pra prokuror, nuk ka shqiptar. E di. Dhe prandaj pranuar tuaj. Po arsye se ajo gjykatë. Edhe pastruset ajo gjykatë është një etnike. Është gjykatë një etnike. Është bërë vetëm për njërën etni. Po, pra, po. Vetëm për shqiptarët. Vetëm për shqiptarët. E kanë bërë kosovarët, shqiptarët kosovarët për vetë. E kanë bërë vetëm për vetë. Dhe është një çmenduri, pra. Është gjykatë një etnike. Dhe a di ku është? Po, Donald Trump ka mundësi për ta shkruar. Nuk ka mundësi se është gjykatë e miratuar me vendim kushtetues dhe me vendim parlamentit të Kosovës. Për të shkruar duhet të mbledhet parlamenti i Kosovës. Ka një mundësi parlamenti i Kosovës ta shkrijë këtë gjykatë. Për arsye se për votimin e kësaj gjykate, që është një etnike, kanë votuar të gjitha etnitë. Dhe kjo përbën konflikt interesi. Pra, s'mund votoj serbi, kanë votuar serbët, ashkalit, madjupët, turqit,
për miratimin e kësaj gjykate, ndërkohë që kjo gjykatë është një etnike, në rasë është një etnike, vetëm për etnin shqiptare do të kishin votuar vetëm shqiptarët dhe jo të tjerët, por mos kishin marrë pjesë. Dhe kjo mos të tjerët kanë marrë pjesë, kjo jep një absolutisht që ka një shkelje kushtetuese, ka një konflikt interesi, sepse serbët kanë votuar për miratimin e kësaj gjykate, gjykonte vetëm një etni që ka luftuar kundër serbëve. Po mirë, është shuar gjykatë kushtetuese ja. Kjo është shuar gjykatë kushtetuese. Po sepse askush s'e ka çuar, sepse kur u miratua në vitin 2016 ishte Trumpin pushtet. Ja kërkoi Amerika ta miratonte. Dhe Hashimi doli ashi qartë, tha, kjo është një gjykatë, deklaroi publikisht, tha që kjo është një gjykatë në dëm të tonin, është një gjykatë, tha që është një etnike, por na duhet ta gëlltisim këtë gjë sepse Shtetet Bashkuara të Amerikës po na e kërkojnë. Sepse profesor, këta thanë, ne nuk kemi bërë asnjë krim lufte, ne kemi qenë viktima dhe jo agresorët dhe s'kemi asnjë kompleks, përballemi dhe me gjykatë për këtë. Qartë. Mirë po, historia është tani që aty ka kaluar çdo afat, ka kaluar jo, janë afatet s'kan kaluar. Janë kaluar. Jo, afatet s'kan kaluar. Tani me sa un kam folur me avokatët e Hashim Thashit, Kjo gjykat ka kaluar, është jashtë kontrollit, siç kemi dhe jo, jashtë kontrollit titullin. Po ja, fatet s'kan kaluar. Un jam një person që jam i akuzuar në kjo gjykat. Edhe në kjo prokurori. Vazhdoj të jemi akuzuar nga kjo gjykat. Dhe jam person i shpallur në kërkim nga kjo prokurori. Po, jemi ndjenjë. Dakord. Kjo gjykat kishte një limit që nga momenti i miratimit në 2016-ën kishte 4 vjet afat që të ngrente akuzë zyrtare dhe 2 muaj përpara se të mbaronte afati. Pra po që se nuk do ngrinde për 4 vjet, shumë. 2 muaj para se të mbaronte afati, ky Jack Smith ngriti akuzën ndaj Hashim Thaçit dhe këtyre tjerëve. Pra e kapi afatin 2 muaj përpara, por ka dalë jashtë kontrollit totalisht, sepse është një gjykatë që miraton procedura për vetveten. Pra nuk ka parë asnjë sistem drejtësie në botë që gjykata të miratojë procedura për vetveten. Po nuk ka check and balance. Absolutisht, pra. Dhe ka dalë jashtë kontrollit, është jashtë kontrollit gjykatës, kushtetuesit Kosovës, jashtë gjithkujt. Vet vendos, vet vulos, mblidhet gjykatësi, prokurorët vendosin. Sot miratojmë këtë procedurë për këtë gjë që nuk e kanë. Dhe miratojmë procedurën si duan ata. Shkelje ka pafund. Financat kush i ka të kësaj gjykate? Financat i ka Bashkimi Evropian. Edhe SBA. Jo, SBA nuk ka financa. Në financa rezulton ndryshe. Jo, SBA ka hequr, ka dhënë financën e parë në vitin 2016, kush miratuar dhe tashmë kur u dha si vjet financa për gjykatën, u dha nga Bashkimi Evropian, 250 milion euro. Po, vetëm Bashkimi Evropian dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës nuk morën pjesë në këto financa. Por kemi një problem. Ka shumë shkelje të drejtave të njerëzit në këtë gjykatë, edhe si gjykatë, edhe si procese, dhe futja e Kosovës në Këshillin e Evropës do ta bënte automatikisht këtë gjykatë të varur dhe vendimet e kësaj gjykate të varur nga gjykata e Strasburgut e drejtave të njerëzit. Dhe këtu kjo mund t'i kthente mbrapsht gjitha proceset dhe komplet miratimin e kësaj gjykate. Absolutisht, kontroll mbi këtë gjykatë. Për këtë arsye, kjo ishte një nga arsyet e forta që serbët lobuan qëllimisht që Kosova mos bëhet pjesë e Këshillit të Evropës, sepse në rast se bëhej pjesë e Këshillit të Evropës, automatikisht shkonim në Bruksel. Dhe po shkonim në Bruksel, kjo gjykatë shuaj. Pra, por Amerika mund ta bëj këtë, pra Trumpi mund të detyrojë Bashkimin Evropian. Po Trumpi do bëj Trumpi. Po Trumpi mund të detyrojë Bashkimin Evropian që në mbledhjen e ardhshme të Këshillit të Evropës, pas 6 muajsh që do diskutohet prapë për Kosovën, të vendosë vetë dhe thotë kjo pranohet Këshillit të Evropës dhe po pranua Kosova Këshillit të Evropës. Automatikisht brenda një viti kjo gjykatë shkon drejt shpërbërjes. Me qartë. Pra në mënyrë ligjore. Kemi një mundësi. A mundësi ka sa duash, ore? Jo, ore, vullneti Trumpit. Unë përthe mundësin ligjore. Pra mundësia ligjore është kjo. Nëse është vullneti Trumpit, edhe ajo që thot Flogerti, pra edhe ajo që thot Flogerti ekziston, që vjen ai zotria dhe thot, shiko. Me shko bezbolli kam një foto. Jo vetëm, jo tërheq vetët, po tërheq gjykatës, pra Turqi e shumë vende tjera që ndjojnë, thonë ju tërheq një gjykatë, dhe ajo gjykatë mbetet me 40%, po mbeti më poshtë 50%. Bie korumi, bie korumi, bie korumi dhe thashë nga burgu. Se kështu i bie. Absolutisht. Po sepse do të plotësojnë afatet. Vitin që vjen, ai është afati i fundit që thashë se un po marr shumë kohë, falni. Jo, jo. Afati i fundit që kohën se jep... duhet të jepet dënimi vitin që vjen. Ti je akuzuar nga kjo gjykatë. Po thua brenda 6 muajve të parë. Po thua brenda 6 muajve të parë. Dënimi nga kjo gjykatë thashë duhet lirohet sepse ka plotësuar afatet e qendrimit, nuk mund është shumë. E qartë, le të shpresojmë Klementin. Në raport me këtë që po diskutojmë, po diskutohet që Grenell do të marrë jagu është Trumpi pas me dritan me këshu me shkop bejsbolli. Jo, në këtë mënyrë, kjo është qasja që shëbat faktikisht i ndajnë gjërat. Nuk ka qasje shumë kulturuar. E hoqi nga pushteti Albinin, pra e rëzoj po brënda javës, pra, e hoqi nga kriministë. Pra, lirohet e zëmë, do mund, nëse ka një projekcion apo një vullnet politik nga Donald Trump,
për të vendosur një, le të themi, një marrëveshje, një pakt paqe me Serbinë, normalizim marrëdhënies, një reciproke, e quajmë si doni. Sa mundësi ka që kjo të realizohet nëpërmjet thash provokimit që thash është lirimi i Hashim Thaçit, pra futjes në ekuacionin e pushtetit në Kosovë të Hashim Thaçit, një nga liderët më historik të Kosovës. Tani mos di të them nëse a mund të realizohet kjo duke futur si pjesë të ekuacionit lirimin e Thaçit. Unë di të them që nëse, pra mund të parashikojmë ndoshta vetëm këtë, që nëse vjen Thaçi rikthehet në politikën e Kosovës, do të thonë çfarë do jenë sfidat, çfarë do jenë mundësitë në një farë kuptimi. Unë mendoj që Thaçi ka ikur të paktën elektoralisht, s'po flas nga pikpamja ligjore, se për atë çështje foli Dritani vetëm, më thon, nuk kam çështje fare, po nga pikpamja, po themi politike, elektorale, mendoj që ka ikur me tezën e antikorrupsionit në një farë mënyrë. Pra një qeverisje e cila në mas të konsiderueshme nga qytetarët e Kosovës, u konsiderua se kishte problematika të mëdha në nga pikpamja e, po themi, shpërdorimit, abuzimit me fonde, me radhë me radhë, korrupsionit pra. Që do të thotë, nëse do dojë të rivi në kryet asaj partije, ose si faktor i rëndësishëm i asaj partije dhe në politikën kosovare, do duhet ka përsej këtë sfidë. Pra që të duket edhe, pse këtë sfidë? Sepse në fakt, karta e antikorrupsionit është karta më rëndësishme e qeverisë Kurti sot, e vetëvendosjes. Pra ekonomia nuk është ecën në mënyrë të jashtëzakonshme, ecën keq madje në Kosovë. Mirë po, me gjitha të kosovarët, thonë që, shqiptarët e Kosovës, pra thonë që prapë kemi qeverisje që lufton këtë korrupsionin edhe fundja edhe raportet. Ajo që po diskutohet për Thaçin është për president paktën këto me të shof, do më dhëmë komente politike. Jo, kryetar partije nuk sehet më, sepse kryetar partije ishe... Për këtë po bëhet fjalë, po flasim faktor politik si president. President është çështje marrëveshje pastaj, nuk është më peshe, po themi, elektorale. Aty shumë gjëra mund të luhen... Por mund ndikojnë Shtetet Bashkuara të Amerikës për ta bërë president, po, e kanë ndikojnë, e kanë fuqinë. E kanë fuqinë. Këtë po themi. Por në politikën reale, ku peshohen forcat, aty pastaj nuk e di, është shoh të vështirë për Thaçin duke pas parasysh atë trashëgimin që ka pas dhe sfidat që ka pra me qeverisjen e mëparshme. Po ka një kthimi i Thaçit politikisht. Domethënë rihapje sërish të tezës së shkëmbimit territorial. Na çon aty pra. Absolutisht po, çon aty. Unë nisem nga teza jote, Trump, Putin, tavolin, nxirren letrat, një nga letrat është Kosova, duhet të teza është ka edhe një element tjetër. Thaçi president për të legjitimuar ka edhe element tjetër. Bekuar gjën. Po. Po jo. Grenell ka deklaruar që Trump do ta nxjerr Hashim Thaçin nga burgu. Dhe kjo është një deklaratë, nuk ka rëndësi. Kjo mund të jetë edhe deklaratë për të marrë votat e shqiptarëve të diasporës atje për Trump. Para dy javësh e bëri pra. Po pra, fushat, po. Para dy javësh e bëri. Por ka një element tjetër që është për te fushatës, që thot, europianët nuk kanë pse mbajnë Hashim Thaçin në burg kot pas një prove tjera me radhë. Pra, ajo që le Grenell të nënkuptohet, është që administrata Trump do ushtroj një trysni ndaj vëndeve të bashkimit europian për t'i vënë kyçin kësaj gjukate. Tani, e diti kush ka qenë dy shtetet që e kanë mbështetur shumë fort Albin Kurtin kundër SBA-ve, në betejen për mos zgjidhjen me anë të shkëmbimit territoreve, ka qenë Gjermania e famshme, po, që hëngrit doktorin në ngratën më atë sebeb, se që janë halë në doktori që do iqet në ngrata, po nuk e di që nga kjo i ka ardhur, që ka fut hundët aty ku zduhet, dhe Franca. Doktori ishte kundër kësaj teze. Po pra kundër, pra ndaj e hëngri në ngrata, po kundër, po thotë Flogerdi. Se të shkotë në shpinë e bardha Albini, aji... E ka thënë vetë, në fakt. E ka thënë i shkreti, e ka thënë, po nese, po tani shpreson që t'ja heqi Trumpi që i avurë. Jo, nuk e thasë, se e kam insert, nuk e thasë. E thonë të tjerët, jo aji, shpresojnë tjerët, e për teja sajtë. Pra, Gjermania dhe Franca, për t'i rënë shkurt, kanë qënë dy shtetët që e kanë mbështetur fort Albin Kurtin në këtë agjendë. Për të penguar që zgjidhjen do e marrin nga Bashkimi Evropian, nga plani franco-gjerman dhe jo nga Washington. Është një luftë, le të themi kontinentësh, fuqia atje me fuqinë këtu kushdo. Tani që erdhi Trump, ku jemi me tani Franco-Gjerman? Jo, tani që erdhi Trump, Albin Kurti ka ngrënë bukën, ka përmbys kupën edhe ndaj këtyre, sepse po shkel dhe mbi planin Franco-Gjerman. S'po e bën. Për asociacionin. Po patjetër, dhe tani
Tani nuk është kurdi po los, ka nuk është nevoja tani që amerikanët Trumpi të jetë shumë i vrazhë me europianët se janë pothuajse gati ata që t'ju thonë amerikanëve, ok, merruni me këtë tipin se ne nuk merremi dot. Në këtë kuptim është shumë e thjeshtë. Fillojnë nga kjo. Pra amerikanët dhe europianët janë bashkë në raport me Kosovën, sepse po shohin që marveshja arrihet me burra shteti, po jo me burra pushteti. Burrat e pushtetit bëjnë populizëm për të mbajtur pushtet. Burrat e shtetit marrin vendime që mund zgjidhin për gjithë jetën fatin i kombi,